Fjalën tuaj që i drejtuat kreu të SPA Kaltin Dumani thatë ndër të tjera se edhe nga burgu do të reagoni për të shpërbërë celulën edhe vazhdoni. Zoti Meta, a keni ju informacione se do të përfundoni në burg? Un kam informacione, po. Pra, Zoti Meta, a... Pyetje. Po të mbaroj pyetjen zotë Meta. Nëse do përcaktoni edhe pyetjet. Jo, se kam vëmë lidhje kryesi un, prandaj jo punën gjë. Po do të pyetë tamam. Po për të bërë pyetje. Atëherë, zotë Meta, a keni informacione që do të përfundoni në burg dhe a i trëmbeni idesë që mund të shpalleni non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Pyetja e parë. Pse ju trëmb juve zoti Meta çështja Çesdia kur e keni deklaruar publikisht që jeni patjetër i pafajshëm, ka dhe një proces gjyqësor që ju kanë nxjerrë të pafajshëm, kur Dumani mund të ngrejë akuzën por vendimin e jep gjyqësori. Dhe tjetra, sa i takon akuzave që keni bërë ndaj Altin Dumanit, zëri zyrtari i Amerikës në Shqipëri është ambasada amerikane. Dhe ambasada amerikane, jo vetëm ajo, por dhe gjithë eksponentët të rëndësishëm të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, kanë mbështetje ndaj zotit Dumani. Dhe fundit, a keni ju dyshime se dikush nga partia juaj ju ka shitur tek drejtësia? Së pari, kam një pyetje për ju. Kam një pyetje për ju, nëse mund më lejoni. A u dekorua Dvorani nga sekretari i shtetit? Si heroi antikorrupsionit botëror? A u dekorua pse? Kam pyetje pse ishte në agjendën e sekretarit i vetmi hero antikorrupsion? E para. E dyta. Edi Rama çau televizionet kur u dekorua Dvorani. Mani mund apo jo? Kam një pyetje, pse Edi Rama e la me 7 vota pranëtar gjykatës kushtetuese Dvoranin? Mos jam në dot. Ha? Të sjerë atë, pa i e mori sjarimin. E para. E dyta, nuk më kërcet fare jo për Çesdian, po për asgjë. Sepse jam kristal i pastër. Por, ky Dumdumani është përpjekur të falsifikoj një proces të tërë, për cilin nuk kam folur, me cilin a i meret që nga 10 vitit 2019, ka marë përsi për gjëra si fort a i që do binamin, edhe para një mentorit të vetë, që zdo t'ja përmënd emrin këtu, vëndas, e tjerë, dhe a i nuk ka kurajt meret me aferën e Ramos e Damianit me qezin 600 milion euro, se nuk ka kurajt për atë, një dhe tjetra, a i do të meret me ato çështje që kanë qënë mbyllura edhe që kanë qënë të hapura me persona delinkuent, me persona si a i qmënduri që është dënuar me vendim gjukate për dhunë familje, e që del televizionet që paguhet nga keshje nga OST-ja, ku punon në shtetë, punëtori Damianit, e shumë të tjerë. Dhe tjetra, një gjë kam sigurt që do të jem kryeministër i Shqipërisë, këtë kam sigurt. E dyta, e kam sigurt do bëj dhe i mandat president, po mas 20 sa vitesh, kur të veten moshën e ish kolegu tim që vazhdon të jetë president të zotit Matarella, këtë e kam sigurt. Për ato non gratat, nuk ekziston një shqetësim i tillë kur për mua. Problemi është kur të shpall Ilir Meta non grata. Ky është problem. Sepse mund të shpallë Ilir Meta non grata. Dhe këtë paralajmërim ka bërë, edhe kur ka qenë president. Ka bërë paralajmërim për nxjerrje dekret, ose ka qenë shef kabineti, zoti Panarit, apo? Ha? Po u derë një pikë gjaku ditë në zgjedhjeve, dekret për non grata. Dakor, për fatë mirë, nuk ndodhi kjo gjë. Kështu që Ilir Meta shpallë, Osman Stafa non grata. Apo jo? Po dhe api arsyen, pse e shpallë Osman Stafën non grata, apo jo? Për qenë korrekt. Por ti je korrekt, kështu që nuk do shpallësh non grata. Faleminderit. Dëgjoj.